Mirë policisë të Kosovës. Kjo vetur e policisë ndaluar jo larg vendit të punës, po e priste karabinën. Me pamjet ekskluzive të siguruar nga të shtatë, shihet momenti kur policia ndaloi veturën në të cilën karabina ishte bashkë me gruan dhe djalin. Familja Karabina, si të shijet edhe në pamje, i rezistoj arrestimit. Por policia i nxori me dhunë. Jasemina, bashkëshortja Jusuf Karabinës, në pamundësi të ndalë vetë arrestimin e burrit, kërkoi ndihmën e qytetarëve. Por nuk ja doli. Policia arrestoi burrin e saj. Gruaja e arrestuarit, Jasemina Karabina, ka shpjeguar për televizionin shtat momentin e arrestimit nga vendi ngjarjes. Ben hatta bu asfaltë çiktim. Unë dola në rrugë dhe ndalova veturat, nga se u friksova që po e kindapojnë burrin tim. Unë bëra me dorë dhe vetura u ndal. A janë kohët për sjellin e vrazh të policisë dhe dyshon se ai është kidnapuar nga shërbimi sekret turk MIT. Bilgi verilmedi, kibar davranılmadı. Ata nuk treguan asnjë dokument dhe as nuk u sjellën në mënyrë të mirë. Unë mendova se ata po e kidnaponin burrin tim. Unë i pyeta pse nuk më japni asnjë informacion, pse nuk na dërgoni asnjë dokument, pse nuk po sjelleni mirë. Ata nuk than asgjë, vetëm ja vendosën prangat dhe dërguan. Sjelljet e tilla të policisë e kishin shqetësuar edhe djalin e zëvendës drejtorit të përgjithshëm të Gulistanit, Tahla. 15 vjeçari tregon për të shtot se si u sollën policia me të. Policia më ka mbyllur gojën dhe më pastaj më kanë hedhur këtu. Shumë kanë bërtitur dhe thirrur, më kanë hequr xhaketën dhe më kanë rënë në tokë. Megjithatë, Jasemina që është mësuese në shkollën Mehmet Akif